Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ndërsa të fundit, siç e dim, pra kemi fillu me shpjegu temën e kerameteve të ewlijave dhe në bazë asaj që kemi thënë derisa të kaluam, e kemi kuptuar që pra këto keramete janë të vërteta dhe për to pra të regojnë Kur'ani dhe Suneti si argument. Po ashtu edhe sejret transmitimet mutawatire të shumta që janë transmetuar prej sahabëve dhe tabiinëve, se dhe do më thonë keramete për cilat sot e kësaj dite do më thonë njerëzit dëshmojnë që ju ndodhin ewlijave, pra njerëzve dashur të Allahut subhanahu wa taala, që janë miq të Allahut e kështu me radhë. Dhe siç kemi thënë derisa të kaluam, njerëz pra ata që atribuohen Islamit në lidhje me këto keramete ndahen në 3 grupe. Po një grup janë që i mohojnë totalisht, pra i mohojnë tërësisht këto keramete prej starëve të bidateve, siç janë Mu'tazilit, Xehmit dhe një pjesë e Sharive. Dhe dyshimin që e kanë sjellë ata, siç e kemi përmend, kanë thonë se sikur të kishin e lejuar po e mundshme të ndodhin këto keramete përmes durve të ewlijave, atër njerëzve do t'ju bëhej e paqartë edhe do të ishin dyshim se kush është pejgamber dhe kush është wali, pra kush është pejgamber edhe kush është do të thonë prej atyre që nuk është prej pejgamberëve, nga se do të thotë kanë thonë që nuk ka dallim. Pra sikur pejgamberëve që Allah ju ka dhënë mrekulli, atëherë edhe këtyre ewlijave po ju ndodhin këto gjëra të jashtëzakonshme, pra që i thyen ato ligjet e zakonshme të njerëzve kështu me radhë. Por se do të thonë, do thonë ne kemi për kundërpërgjigj këtyre dyshimeve të tyre dhe kemi thënë që kjo nuk është e vërtetë. Grupi i dytë të njerëzve janë ata të cilët kalojnë në ekstremizëm sa i përket pohimet e kerameteve. Këta janë do thonë disa sekte tjera në Islam që do thonë kanë devijuar për rrugës së drejtë të ehli sunetit, se që janë disa tarikate të sufive, të atyre cilët pra i adhurojnë varret edhe vdekurit, edhe do thotë të përtojnë të njerëz edhe pra me bëjnë që njerëz të pranojnë fjalën e tyre, duke sjellë kësi gjëra që në sy të njerëzve janë gjëra po të jashtëzakonshme, ose që i thyen ligjet e zakonshme kështu me radhë. Mirë po realisht këto janë do thotë prej shejtanëve, që kemi shpjeguar derisa e kaluam, pra shejtan që ata që ju ndihmojnë që me i vepru disa pikë këtyre gjërave, siç është hyrja në zjarr apo goditja tyre me shpata, me thika, apo do thonë mbajtja e gjarpënëve e kështu me radhë. Edhe në këtë mënyrë pa ata i ftojnë adhurues të varrave, pra që me tregu që ata në rrugën e drejtë, madje ata cilët i pasojnë, pra i thonë që këto janë keramete sipas pretendimeve të tyre, dhe që tregojnë se ata në rrugën e drejtë dhe lejohet që të adhurohen krahas Allahut. Kurse grupi i tretë janë ehli suneti edhe xhamati, të cilët besojnë në keramete, mirë po në keramete që janë të vërteta, që ndodhen në ewlijave të vërteta Allahut subhanahu wa taala. Pra ewlijave të vërtetë Allahu subhanahu wa taala, dhe të cilët janë pra ata që shkojnë sipas Kuranit edhe Sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj nëse dikush vepron këto gjëra të jashtëzakonshme, atëherë do ta peshojnë me peshorën e Kuranit dhe Sunetit, nëse ai pra e ka i përmbat urnave të Allahut subhanahu wa taala dhe largohet prej ndalesave të Allahut, është i devotshëm, pa ka frikë Allahun, edhe do të thonë shkon sipas rrugës së Kuranit dhe Sunetit, atëherë këto janë keramete me të cilat Allah subhanahu wa taala, pra që është kemi thënë derisa kalon, i veçon disa prej robërve të tij të devotshëm. Edhe pastaj autori na tregon se këto lloje të kerameteve, vërtet këto keramete janë disa lloje. Pra autori Allah më shoft kur tregon për kerametet që jep ewlijave, thotë min khawarikil a'dati fi anwa'i al-ulumi wal-mukashafati wa anwa'i al-qudrati wat-ta'thirati. Pra Allah subhanahu wa taala jep atyre gjëra ndryshme të jashtëzakonshme, po që i thyen edhe i kundërshtojnë ligjet
zakonin e njerëzve të asaj kohe prej llojeve të ndryshme të dijeve, të zbulesave dhe lloje të ndryshme të forcës dhe ndikimeve. Pra Shehul Islami Ibn Taymija Allahu po na tregon se kerametet e ewlijave janë dy lloje. Kerametet nga aspekti i dijes dhe zbulesës, apo zbulimet, dhe kerametet nga aspekti i fuqisë dhe ndikimit, i forcës dhe ndikimit. Pra kerametet nga aspekti i dijes edhe zbulimet janë ose ato që ndodhen ose ndodhen pra nga aspekti i zbulimit të disa dijeve, informatave që kanë bëjnë me mendjen, apo nga aspekti i zbulimit të perdës, mbulesës që është mbi shikimin e njeriut, apo nga aspekti i zbulimit të perdës edhe mbulesës që është mbi dëgjimin e njeriut. Pra gjitha këto dietarët i quajnë që janë keshf, pra zbulesë. Pra nga njëherë njeriu dëgjon gjëra që nuk i dëgjojnë tjerët, apo sheh gjëra që nuk e shohin tjerët, qoftë duke qenë pra zgjuar, qoftë duke qenë në ëndër, kështu më radhë. Po këto quhen keshf, po zbulesë, ose mushahadat, gjëra që shihen, ose mukashafat, gjëra që zbulohen, ose mukhatabat, gjëra që fjalë që i dëgjon njeriu. Po nëse ka të bëjnë me dëgjimin, quhen mukhatabat, nëse ka të bëjnë me shikimin, quhen mushahadat, pra gjëra që i sheh, ose pra nëse ka të bëjnë me dijen, quhen mukashafa, pra zbulesë, që ja zbulon Allah subhanahu wa taala disa gjëra rreth dijes. Edhe krejt këto mundën mu përmbledh me fjalën që janë keshf, pra zbulesë ose mukashafa. Pra ati i zbulohet, i largohen, edhe i zbulohen gjëra, pa Allah ja mëson me pa disa gjëra që nuk ja mëson dikujt tjetër. Po ashtu Allah subhanahu wa taala ja mëson zemrës së tij që mi zbulu disa realitete, disa të vërteta që dikujt tjetër as nuk i shkon mendje. Po për gjëra që Allah subhanahu wa taala veçon dikon prej njerëzve. Sa i përket pejgamberëve, kemi kësi shembuj të shumt. Po sa i përket çështjes së zbulimit edhe dijes, ose detyrave, njohurive. Siç e dim pra pejgamberët në përgjithësi edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam si pejgamberi i fundit në veçantë, ju kanë treguar njerëzve, i kanë njoftuar do thot pejgamberët të mëshme popujve të tyre, edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam neve si umat i tij, për gjëra që do ndodhin të ardhmen. Pra gjithashtu pejgamberët sallallahu alaihi wasallam na kanë treguar edhe për gjëra që kanë ndodhur të kaluarën, te pejgamberët të mëshëm së bashku me popujt e tyre. Dhe se pra na ka treguar për gjëra që do ndodhin të ardhmen ose në botën tjetër ose në këtë botë, pra pejgamberi sa na ka treguar domosdoshmë deri ku do të shtrihet sundimi dhe mbretëria e umetit të tij, pra linja dhe perëndim, por që do të shkatërrohen pra mbretëria e Persisë dhe mbretëria romake, perandoria romake dhe perse do të shkatërrohen. Po ashtu i kanë njoftuar umetin e tij që do të luftojnë kundër mongolëve. E kështu më radhë do thot paralajmërime të shumta që është vështirë të numërohen në këtë ders të shkurt të cilin ne duke mbajtur. Kurse nga aspekti i forcës dhe fuqisë që Allah subhanahu wa taala ka dhënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pa ndikimit, është që Allah subhanahu wa taala pra përmes durrës pejgamberit ka bërë pra si mrekulli që ka dhënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është qarë hana, edhe njerëzit kanë pa qarjen e hanës. Po ashtu do thonë më herët Allah subhanahu wa taala ka bërë që dielli të ndalet për Jusha binunin. Gjithashtu Allah subhanahu wa taala ka mësuar pejgamberin me udhtu prej Mesjidul Haramit, pra prej Qabës deri te Mesjidul Aqsaja. Se edhe kemi përmend pra që pejgamberi Allah ja ka mësuar në raste ndryshme që uji me boru përmes gistave të tij. E kështu më radhë domethënë prej rasteve që është vështirë të numërohen që ju kanë ndodhur pra pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ose pejgamberët më hershëm, pra që kanë bënë me forcën dhe fuqinë. Derisa sa i përket këtyre gjëra që quhen xhawarik, po gjëra të jashtëzakonshme që kanë ndodhur tjetër kujt pejgamberëve, po nga aspekti i zbulimit edhe i dijes, e kemë rastin e Umerit radhiyallahu anhu që e kemi përmendur edhe në dersën e kaluam. Pra Umeri radhiyallahu anhu ka qenë duke mbajt hutbë. Pra edhe Allah subhanahu wa taala ka zbulu ose ja ka larguar perdën e shikimit, perdën prej shikimit, prej syve të tij.
Po ka qenë duke mojt hylmën e Medinë dhe ka pa atë komandantin cilin e ka dërgu me luftu, pra kundër perandorisë perse, po ka qenë atje në vendet e lindjes, kurse ky ka qenë në Medinë, e ka pa ato, pra komandantin e tij dhe ushtrinë muslimane dhe ka pa ushtrinë e persëve, të cilët kanë fillu të thotë të rrethojnë nga gjitha anët. Edhe Omeri ka thonë prej Medinës ja sariyatu el-jabala el-jabal, o sarja shkon në kodër, ose fortifikohu në mal, në malin afër që ka qenë. Këtë hadith shumë prej dietarëve të hadithit e kanë llogaritur si hasan, si hadith i mirë autentik. Do thonë Ibn Hajar radiallahu anhu, po ashtu edhe Sheikh Albani për dietarëve bashkohor, dhe pse ka dietarë që llogarisin si dobët, mirë po inshallah hadithi është hasan i mirë. Pra këto Allahu subhanahu wa taala ja ka zbulu, pra Omerit radiallahu anhu ja ka largu këtë perdën prej shikimit, për syve të tij. Pa e ka largu këtë mbulesën. Edhe ai e ka pa pra krejt çfarë është duke ndodhur atje në betejë, edhe pse ka qenë me mijëra kilometra larg. Nga se, siç e dim, pra shikimi apo syri i njeriut ka perdë. Edhe mbulesa nëse largohet, nëse Allah pra e largon prej shikimit njeriut, atëherë ai mundet me pa gjëra që zakonisht nuk i sheh përderisa ka këtë perdën përmbi shikimin apo syrin e tij. Allah subhanahu wa taala tregon në surën Kaf në ajetin 22 thotë fa kashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Po tregon për njeriu në botën tjetër, Allah subhanahu wa taala do t'i thotë sot ne ta kemi larguar ty perdën prej syve. Edhe shikimi sot është i mprehtë, shikimi yt sot është i mprehtë. Pra nëse pra kjo ndodh edhe në momentet e vdekjes, kur njeriu të largohet pra perdja, mbulesa prej syve të tij, prej shikimet të tij, pa që është do thonë duke dhënë shpirt në agoninë e vdekjes, atëherë ai do thotë me shpirtin e tij sheh gjëra që nuk i ka pun këtë dunjë. Pra i sheh melekt, i sheh do thonë melekun i cili i fol. Pra kjo na tregon se zbulimi apo largimi i perdës ka bazë në fe. Prandaj edhe Omerit radiallahu ka zbuluar apo ju ka largu kjo perdë prej syve të tij. Kurse në anën tjetër, kjo sarje radiallahu anhu e ka dëgju fjalën e Omerit, duke qenë atje në betejë. Pra ati ju ka largu perdja e dëgjimit, edhe ka dëgju fjalën e Omerit radiallahu anhu prej Medinës. Pa kurse që thamë kë ka qenë në një prej vendeve të persëve. Edhe e ka marrë, pra e ka dëgju zërin e Omerit edhe ka marrë urdhën e tij edhe është fortifikuar në kodër, pra në mal, edhe do thot me lejen e Allah subhanahu wa taala kanë shpëtuar. Kjo pa dyshim është keramet. Është keramet që Allah subhanahu wa taala ka dhënë Omerit edhe këtij saris. Po ashtu kemi edhe një rast tjetër që tregon për këtë zbulesën apo largimin e perdës së syrit, pra pengesës edhe asaj mbulesës që është mbi shikim, që i ka ndodhur Abu Bekrit radiallahu anhu kur e ka shikuar barkun e gruas së tij që ka qenë shtatzën, e ka thonë araha jariyah, për shkak që është vajzë. Po këto e transmeton Imam Maliku në Muwatta edhe tjerë, pa Abdurrazakun Musannaf, al-Bayhaqi në librin e tij al-Kubra, Lalikai në librin Kerametet al-Anbiya, e kështu me radhë. Edhe kur ka lind pra gruaja e tij, ka lind ashtu siç e ka pa Abu Bekri, mos një kohë, po mos disa muajve, pra ka lind vajzë, pra ashtu siç e ka pa Abu Bekri. Kjo është pra zbulesa e shikimit, pra që Allah subhanahu wa taala ja largon dikuj prej ewlijave të tij dhe ai mundet me pa pra. Po ashtu transmetohet për Omerit radiallahu anhu, i cili e ka pa cili prej fëmijëve të tij që ka me lind ka me qenë i drejt, besimtar i mirë dhe i drejt. Dhe gjithashtu e kemi edhe ngjarjen me Musa alayhis salam, pra kur ka shku me Hidrin atë udhëtimin, dhe që Allah subhanahu wa taala pra Hidrat ja ka zbulu atë perdën e dijes. Pra ja ka zbulun kuptimin, ja ka dhënë dije për gjërat që do ndodhin të ardhmen, dhe ka treguar se çka do ndonte sikur ai djaloshi i cilën e ka mbyt Hidri do të jetonte, pra që ai do të bëjë shkak që prindërit e tij të shmangeshin dhe të devijonin për rrugës së drejtë. E kështu me radhë, domethënë sa i përket zbulimit apo largimit të
perdës së pejsyrit apo pe dëgjim, pe shikimit pra apo pe dëgjimit apo do thonë zbulimit të gjërave që kanë bëjnë me dijen, do thotë e kështu me radhë. Pra, kjo zbulesë e dijes, do thonë që i zbulohet njeriu prej llojeve të ndryshme të diturive edhe të njohurive, pra quhet zbulesë nga se nuk i jep dikujt tjetër. Edhe kjo pra është keramet nderim prej Allahu subhanahu taala. Prandaj dietarët thonë se ky lloj është i ndërlidhur, pra ky lloj kerameteve është i ndërlidhur me fjalët e Allahut subhanahu taala kozmologjike dhe fjalët e Allahut subhanahu taala shariatike fetare. Pra lidhja e tij me fjalët e Allahut subhanahu taala kozmologjike kthehet te largimi i perdës apo zbulimi edhe largimi i perdës dhe mbulesës pi syve, pra pi shikimit apo pi dëgjimit e kështu me radhë. Ndërsa lidhja e tij me fjalët e Allahut subhanahu taala fetare kthehet te dija. Pra Allah subhanahu taala ja mëson dikujt për disa gjëra që nuk ja mëson tjerëve, po ja zbulon atij. Ja mëson atij, ja zbulon disa pra ja zbulon dijen, njohurit, diturinë rreth teksteve fetare, Kuranit, Sunetit që nuk jep, do thotë nuk ja zbulon dikujt tjetër ose nuk jep dikujt tjetër. Pa Allah subhanahu taala jep sukses atij dhe inspiron. Dhe frymëzon dhe kështu me radhë, kjo është pra si lloj kerameti për të. Ndërsa lloji i dytë i kerameteve, po thotë autori, Lulzim ibn Taymiyyah, lloje të ndryshme të forcës, fuqisë dhe ndikimit. Pra që ai ka fuqi, forcë, mi vepru disa gjëra që tjerë nuk e kanë atë forcë ose atë fuqi. Apo do thotë ka mundet me ndiku në disa gjëra që nuk mundën me ndiku tjerët. Po personi i tillë ka forcë shtesë. Forcë ose fuqi që nuk e kanë banorët ose njerëzit e kohës së tij. Siç i ka ndodhur Sa'd ibn Abi Waqqasit radhiyallahu anhu, që kemi pranuar në ndesën e kaluar, i cili ka kaluar me ushtrim për mbi ujë, për mbi lum, edhe do thot uji ka bërë sikur se toka e thatë dhe ka ecë me të. Kjo është një lloj force, fuqie që Allah subhanahu taala ka dhënë atij. Po ashtu atij sahabit që Allah subhanahu taala po ja ka ngjall kalin, i cili ka ngordhur gjatë udhëtimit dhe s'ka qenë askush më të, dhe ka lutur Allahun dhe Allah e ka ngjall për kalin e tij dhe do të ka vazhduar me kaloru kalin deri sa ka mri te shtëpia e tij dhe pastaj kali ka ngordhur. Po ashtu do thotë që i ka ndodhur dhe që është ngjarja që tregon Allah subhanahu taala me Sulejmanin alayhisalam kur e ka kërku prej parisë së tij që më ia sjell arshën fronën e Belkisës. Atëherë Allah subhanahu taala tregon se ai i cili ka qenë prezant në kuvendin, pra në mejlisën e Sulejmanit dhe ka pas dije prej librit, i ka thonë Sulejmanit, unë ta sjell atë sa hapë mbyll syt. Pra shumë shpejt. Kjo është forcë. Po ashtu kemi edhe ngjarjen e banorëve të shpellës. Po që është dije do që kanë jetu, kena me shpjegoj inshallah këto edhe ndërsa të ardhshme. Po që kanë flajt një kohë gjatë, 309 vite kështu më radhë. Kemi edhe ngjarjen e Meriemit radhiyallahu anha, që do thonë Allah subhanahu taala i ka sjellë asaj pra furnizime duke qëndruar në dhomën ku e ka dhuruar Allah subhanahu taala, saqë Zakaria alayhis salam sa që ka hyrë ajo ka gjetë pra ushqime, edhe ka pa që dikush po ja sjell pra si mrekulli prej Allahut subhanahu taala. Po ashtu do thonë mënyra se si ka mbetë shtatzën Meriemi pra pa burr. E kështu më radhë pasaj kur Allah subhanahu taala tregon se ajo gjatë lindjes do thotë e ka shkund atë trupin e palmës së hurmës, edhe do thotë i kanë ra ato rrota pra hurma të njoma e kështu me radhë. Këto pra janë se keramete që kanë bëjnë me forcën edhe me ndikimin, siç e përmendin pra këto dietarët edhe shpjegojnë në librat e tyre që flasin këtë temë. Pra sa i përket forcës që po përmend autori këto, pra kësaj force dhe kësaj fuqie, pra Allah subhanahu taala ja mëson këtij ewlijave. Po që veproj gjëra përmes durrëve të tij, po ti i jep forcë që do thonë tjerë nuk e kanë atë mundësi. Edhe do thotë këtë forcë është Allah subhanahu taala që ja jep.
Nga se sikur mos t'i jepte Allahu subhanahu taala këtë forcë. Edhe këtë fuqi apo këtë mundësi, atëra ai kur nuk do të arrinte me vepru ato. Ka se është jashtë mundësive të tij, është jashtë forcës edhe fuqisë së tij. Mirë pa Allahu subhanahu taala pra jep këtij një forcë, një fuqi të veçantë. Nga aspekti i nderimit, pra kerametit, me cilën e nderon Allahu subhanahu taala, edhe forca pra që jep Allahu subhanahu taala llogarit keramet. Pra edhe ndikimi mundet, po ndikimi që po flasim në këtë çështje është ndikim në çështjet kozmologjike apo në çështjet fetare. Pra edhe forca apo ndikimi, pra kerametet që kanë bëjnë me forcën dhe ndikimin dohen në dy lloje, pra forca dhe ndikim në çështjet kozmologjike apo forca dhe ndikim në çështjet fetare. Pra edhe këto nëse ahlusuna i besojnë, edhe do thotë jemi të bindur në të. Por nga aspekti i çështjeve kozmologjike i përmendëm shembuj më lart. Por nga aspekti i çështjeve fetare, është rasti kur Allahu subhanahu taala disa njerëzve jep keramet. Pra jep keramet, po i nderon dhe jep mundësinë me ndiku të tjerët. Po ndikon me fjalët e tij të tjerët edhe ata e pranojnë. Po fjalët e tij dëgjohen prej tjerëve. Po ai ndikon të tjerët edhe ata pra arrin, pra ndikon aq shumë të tjerë sa që i bën ata me kuptu se çfarë po ju shpjegon, çfarë po ju thot. Dhe kështu pra thirrja davetit i tij drejtuar tjerëve është i dobishëm, këshillat që jep tjerëve, po ju sjellin dobi atyre kështu më radh. Prandaj disa dietarë përmend për disa prej dietarët më hershëm që kanë qenë pra këshillues të fortë, këshillues të mëdhaj të njerëzve, pra ka raste që do thot gjatë ligjëratave të tij dhe gjatë këshillimeve të tij në një mezhlis, në një ligjërat vetëm kanë do thot ju pendu edhe kanë hyrë në islam një numër i madh njerëzve. Po ashtu do të thonë ju pendu pastaj me 10 mira njerëz. Siç përmendet kjo në disa prej mezhliseve dhe ndajave të Ibn al-Jawzit, Allahu mëshiroft. Pra këto e përmend nipi i tij, i cili thot sami'tu jaddi yaqul 'ala al-minbar, kam dëgjuar gjyshin tim, pra Ibn al-Jawzin, duke thënë, pa duke qenë në mbi minber, duke thënë katabtu bi isbi'i 1000 mujallad. Me gishtat e mi kam shkruar për afërsisht 2000 vëllime. Wa taba ala yadi aw ala yadayya 100,000, edhe prej durve të mi, pra Allah subhanahu taala më ka bërë shkak që përmes meje, prej durve të mia, apo përmes meje të pendohen 100,000 njerëz te Allah subhanahu taala. Wa aslama ala yadayya 20,000. Kurse gjithashtu thot përmes durve të mia, apo për shkak të timin Allah subhanahu taala ka bërë që të hyjnë në islam 20,000 njerëz. Kjo është një lloj keramete sa i përket ndikimit. Pra ndikim në çështjet fetare. Pra ai ka ndikuar te ata që më përmbajt fesë, me kuptu, do thonë çështjet fetare kështu më radh. Po gjithashtu do thonë që më lart kemi edhe ndikim në çështjet kozmologjike, po që thamë që Allah subhanahu taala më jep atij forcë, fuqi që nuk jep dikujt tjetër për njerëzve. Pra kjo është si përmbledhje e kësaj çështje, po kësaj teme, edhe hulumtimi që ka të bëjë me ndarjen apo llojet e kerameteve. Po kjo është mirë përmbledhur, por ndryshe do thonë kjo temë pastaj ka hollësira dhe ka detaje të tjera shumë të cilat mund të lexohen në librat ku dietarët do thotë shtjellojnë në detaje këto çështje. Nëse kemi kuptuar këtë, atëherë pra arrim përfundim që tema apo hulumtimi dhe studimi i kerameteve është një çështje shumë e rëndësishme. Më herët e përmendëm, pra edhe në dersën e kaluar kemi përmendur, po edhe sot në fillim dersit që Mu'tazilit, Xehmit e disa tjerë i mohojnë kerametet dhe nuk i besojnë që ka Allah jep keramete ewlijave. Kurse ahlusuneti që thamë i besojnë. Po ashtu edhe shumica e sharive i besojnë. Mirë po, mes ahlusunetit edhe sharive në këtë çështje është një dallim. Pra ahlusuneti i besojnë kerametet e ewlijave. Pra dhe besojnë që Allahu subhanahu taala jep ewlijave të tij gjëra të jashtëzakonshme që i thyen ligjet edhe zakonet e njerëzve.
po përmes durrëve të tyre. Allah subhanahu wa taala jep ato që mi vepru përmes durrëve të tyre këto gjëra. Mirë po, çysh kemi thonë, pra ndërsa kalum me një kusht, që kerametet e ewlijave nuk e arrin mrekullit edhe ajetet pra provat që Allah subhanahu wa taala jo ka dhënë pejgamberëve, nuk janë të njëjtin nivel, nuk e arrin nivelin e tyre. Kurse është arrit thonë, kerametet e ewlijave janë barabarta, janë njëjtin nivel me mrekullit ose mugjizat e pejgamberëve. Mirë, po cila është dallimi te shari? Thonë dallimi është vetëm një dallim, ajo është se kerametet e ewlijave nuk veprohen ose nuk ndodhin zbashku me thirrjen ose pretendimin për pejgamberi, për profetësi. Kurse mrekullitë e pejgamberëve, që japen po mugjizat, ajetet, provat e kështu me radhë, pra gjithmonë janë të bashkangjitura me thirrjen për pejgamberi. Pra Allah subhanahu wa taala pejgamberi një keramet, një mrekulli, një provë, një dëshmi e kështu me radhë, pra këto jep për shkak se ai thret njerëz që unë jam pejgamberi Allah subhanahu wa taala, që njerëzit më besojnë atij. Pra dallimi mes ewlijet edhe nebijet, pra mes ewlijas edhe pejgamberit e sharit është vetëm nga aspekti i pretendimit apo thirrjes për pejgamberi. Po kur të krahasojmë pra kerametin që është e pejgamberi apo do thonë ajo gjë që është e jashtëzakonshme që jepet pejgamberit edhe ewlijet, kjo është dallimi. Pra nëse zbashku me këtë gjën që qenë ka jashtëzakonshme, që i thyn ligjet, zbashku me të është edhe pretendimi për pejgamberi, atëherë është ajet, pra është shenjë, është provë, është dëshmi, mrekulli, mugjizë, ndërsa nëse nuk kemi nuk përmendet zbashku me të edhe pretendimi për pejgamberin apo thirrja që njerëz me besu atij si pejgamber, atëherë kjo është keramet. Mirë po kjo kundërshton, pra që është sam rrugën edhe drejtimin e ehlusunetit dhe xhamatit, cilët besojnë se kerametet e ewlijave nuk e arrin nivelin e mrekullive të pejgamberëve. Për këtë arsye, siç kemi thënë në dersën e kaluar, pra ajetet, provat edhe dëshmit mrekullitë e pejgamberëve, pra i thyen ligjet e zakonshme që janë të gjitha krijesat, të gjitha llojet e krijesave, qofshin gjin apo njerëz apo melekë kështu me radhë. Ndërsa kerametet e ewlijave janë të kufizuara. Pra ato i thyen edhe i kundërshtojnë ligjet edhe zakonet që janë vetëm të njerëzve të asaj kohe. Pra për mbledh as themi se mëdhëbi, pra drejtimi i ehlusunetit dhe xhamatit sa i përket kerametet e ewlijave është se kerametet e ewlijave gjithashtu nuk janë të njëjta të barabarta mes tyre. Dhe mos barazimi mes ewlijave sa i përket kerameteve që Allah subhanahu wa taala jep atyre nuk është për shkak të dallimit që ka në iman. Nga se nganjëherë do thotë ai që e ka arrit plotësinë në ewlijaje, pra me qenë meke Allahut, i dashur i Allahut subhanahu wa taala, i jepet një keramet i cili është më i vogël se sa ai i cili ka imanin më dopt. Po gjithashtu që kemi thonë derisa kalum, pra ka mundësi që Allah subhanahu wa taala pra mi dhon pi kerameteve atij që i bën mëkat Allah subhanahu wa taala. Kurse në anën tjetër nuk i jep një besimtar i cili është i devotshëm, që Allah subhanahu wa taala ka udhëzuar rrugën e drejtë, e ka dhënë sukses, e ka fri Allah subhanahu wa taala. Pse? Nga se ky i cili është mëkatar që ka imanin e dobët, ka nevojë që Allah subhanahu wa taala më ia dhon këtë keramet që më forcoj imanin e tij. Pra Allah kështu e tregon atë mëshirën e tij ndaj tij. Edhe tregoti but me të edhe dëshiron me forcu pra imanin e tij. Kurse ky tjetri për shembull nuk ka nevojë për këtë gjë nga sa imanin e ka të fortë, siç e kemi shpjeguar derisa në kalim. Dhe prej parimeve të ehlusunetit, pra pi baza dhe parimet e ehlusunetit në këtë çështje është se e starëve të bidatit, po bidaxhive, ata që sjellin bidate, risi, do thonë që bojnë gjunohe të mëdha, mëkate kështu me radhë, këta nuk janë njerëz ose persona që e meritojnë që Allah subhanahu wa taala më i dhon keramet. Për këtë arsye nuk mund ndodh që përmes durrëve të tyre me ndodh gjëra që i thyen ligjet
e zakonshme si keramete prej Allahu subhanahu wa taala. Ka se që është ama lartë, nëse ndodhen gjërat këtilla prej këtyre njerëzve, po gjëra që i thyn ligjet e zakonshme ose gjërat tjera zakonshme, po nëse ndodhen këto prej njerëzve të bidatit, atëherë këto janë prej shejtanëve. Pra shejtanët janë ata të cilët do thotë ju ndihmojnë këto gjëra ose janë mashtrime që ata i bën, pra mashtrime që ata ja u bën njerëzve. Për këtë arsye Sheikhul Islam Ibn Taymija kur është pyetur rreth Rifaie ose Rufait është një pi sektove që sufive që i atribohet Ahmed Rifait, po ka qenë është sekt i njohur në Sham, i kanë treguar se prej ajeteve ose shenjave, gjërave që ata i veprojnë, po që janë të jashtëzakonshme, edhe që tregojnë se ata vërtet janë ewlija, pra sipas pretendimeve të tyre, ose ata po hyjnë në zjarre dhe zjarri nuk po i djegë. Atëherë Sheikhul Islami Ibn Taymija Allahu mëshiroft ka thënë se në lindje shitet një vaj i special që nëse njeriu lyhet me ta, pra e lyn trupin me ta, atëherë zjarri nuk e djeg, por nuk e arrin fare trupin e tij dhe lkurën e tij. Prandaj thotë nëse ata janë të vërtet në atë pretendimin e tyre, atëherë le ta lojnë mirë trupin e tyre. Po që shka ora në disa përcjella transmetime me utho dhe kështu më radhë, para se me hynë zjarë. Mirë po ata kanë refuzuar, nuk kanë pranuar që me la trupin e tyre para se të hynë në zjarë. Po kjo tregon se ata kjo ka qenë vetëm mashtrim nga ana e tyre. Po kjo është ka qenë nga ana e mashtrimit. Mirë po gjithashtu mundet me vepru si gjëra që është amalan nga ana e shejtanëve, pra shejtanët ju ndihmojnë atyre. Siç është rasti kur disa prej tyre pra e futin e lëndojnë veten e tyre ose e futin thikat të prehta të mëdha në barkun e tyre apo shpata apo në pjesë tjera të trupit, apo disa prej tyre që sa më lart edhe i gëlltisën disa prej gjarprinjve, edhe ato fare nuk i dëmtojnë e kështu më radhë. Këto është nga do thonë ndihma që shejtani t'ju dhajnë atyre, pra që është si mashtrim optik që njerëzve ju duket që ata vërtet po veprojnë kështu. Prandaj themi se si parim cilën e kanë vendosur ehli sunnet është se iftarëve të bidatit nuk mund t'ju ndodhen keramete. Pra nëse ju ndodhin gjëra të tilla, atëherë nuk janë keramete. Mirë po çështë janë xhawarik shejtanie, pra janë gjëra të jashtëzakonshme që vijnë prej shejtanëve ose mashtrime. Përveç në rastit vetëm. Pra është një përjashtim që ehli sunneti e përmendin që mundën me ju ndodh bidaxhive keramete prej Allahut. E kjo është rasti kur bidaxhit luftojnë kundër jo besimtarëve dhe mushrikëve. Po në këtë rast ehli sunneti bojnë përjashtim, thonë edhe nëse bidaxhit luftojnë kundër idhujtarëve, kundër jo besimtarëve, atëherë ka mundësi që Allahu më nderu me kësi lloje të ndryshme të kerameteve. Po më dhon Allah subhanahu wa taala keramete aty. Edhe këto keramete që Allah subhanahu wa taala ja jep aty nuk është se Allah po don më nderu vet ata. Mirë po për shkak se po Allah nuk i nderon vet ata nga se ata janë i start bidatit, janë bidaxhi, bojnë mëkate, do të thonë vepra që janë kundërshtim me fen. Mirë po Allah subhanahu wa taala po i nderon ata përmes këtyre kerameteve për shkak se ata e bartin në esencë në origjinë islamin. Për këtë arsye Sheikhul Islami Ibn Taymija Allah më shoh në librin e tij në Nubuvat edhe të tjerë mediatorë përmendin këto. Pra përmendin që estarëve të bidatit, pra bidaxhive ka mundësi që Allahu subhanahu wa taala më dhon keramete nëse ata janë në luftë kundër idhujtarëve ose luftë përmes gjuhës ose luftë përmes do të thonë lufta që është e njohur me trup. Prandaj thot nga aspekti i luftës mundet që bidaxhis më dhon në keramet. Mirë po nuk tregon thot kjo që përderisa Allahu subhanahu wa taala i ka dhënë kësi keramete atyre që rruga në cilën e ata përmes cilës e kundërshtojnë Koranin, Sunetin, gjithashtu do të thonë veprimi i bidateve, mëkateve, që kjo rrugë është e vërtetë. Mirë po thot Allahu jep atyre keramete, ju ndihmon përmes kerameteve, i nderon përmes kerameteve, për shkak se ata i tejkalojnë armisht e tyre. Po i dallojnë prej tyre, i tejkalojnë ata nga se me vete e kanë bazën, origjinën e fesë islame, kurse armisht e tyre kanë, do thot kufrin edhe devijimin. Ose nga ana tjetër thot Sheikhul Islami, që thot në librin Nubuvat, që kjo ndihmë i vjen prej shejtanëve të tyre,
cilët janë më afër islamit se sa shejtanët e jo besimtarëve. Pra e përmend Sheikhul Islami thotë waqad yajtamiu kufarun wa muslimuna mubtadi'atun wa fujjar. Ka mundësi thotë që të bëhen bashk, pra në luftë, në betejë, një anë jo besimtarë, kurse anën tjetër muslimanë që janë prej bidaxhive edhe prej mëkatarëve. فيؤيد هؤلاء بخوارق تعينهم عليها الجن والشياطين. Kurse këta të fundit pra muslimanët prej bidaxhive thotë ndihmohen përmes gjërave të jashtëzakonshme, që i thyen pra ligjet e zakonshme të njerëzve, dhe që në këto gjëra thotë ju ndihmojnë xhenet dhe shejtanët. Walakin jinnahum wa shayatinahum aqrabu ila al-islam. Mirë po thotë xhenet e tyre dhe shejtanët e tyre janë më afër islamit. Janë më afër islamit se sa xhenet dhe shejtanët jo besimtarë. فيترجحون بها على أولئك الكفار عند من لا يعرف النبوات. Thotë edhe përmes këtyre ata thotë triumfojnë edhe janë do thotë ato këto gjëra që zakonisht që ju jepen atyre janë më të forta, më të dukshme se sa të njëjtat që janë të jo besimtarët, se thotë nuk e njohin pejgamberin ose nuk e besojnë pejgamberisë pra Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kema yajri li kathirin min al-mubtadi'ati wal-fujjari ma'a al-kuffar. Siç ka ndodhur thotë kështu shpesh kur do thotë bidaxhit edhe mëkatarët kanë luftuar kundër jo besimtarëve. Mithlu ma yajri lil-ahmadiyyati مثل ما يجري للأحمدية وغيرهم مع عباد المشركين البخشية قدامة التار. Thotë siç kanë ndodhur pra një grup një sekte që kanë qenë ahmedite dhe tjerë, thotë kur ata kanë luftuar kundër idhujtarëve që kanë qenë bëkhshije pra të këtij sekte ku janë ballafaqur me tatarët. كانت خوارق هؤلاء أقوى لكونهم كانوا أقرب إلى الإسلام. Thotë gjërat e jashtëzakonshme që u kanë ndodhur këtyre bidaxhive për muslimanë kanë qenë më të forta krahasim me gjërat e jashtëzakonshme që u kanë ndodhur idhujtarëve për faktin se ata kanë qenë më afër islamit. وعند من هو أحق بالإسلام منهم لا تظهر خوارقهم. Mirë po nëse këta bidaxhit pastaj ballafaqohen me ata që janë kanë drejt hak më shumë në islam, por që janë më të udhëzuar në islamin e vërtet, po janë pasojnë islamin e vërtet, thotë në kësaj raste nuk shfaqen këto gjëra, nuk ju jepen atyre ose nuk janë dukshme ose nuk ju shfaqen këto gjëra të jashtëzakonshme këtyre bidaxhive. Bel tadhharu khawariqu man huwa atammu imanan minhum. Përkundrazi thotë do thonë to gjëra të jashtëzakonshme shfaqen dhe janë dukshme për ata që e kanë imanin më të plot edhe më të madh, do thotë islamin më të plot se sa ata. Pra, kështu po ja kuptojnë që nëse bidaxhis ose bidaxhive gjatë në rastet kur luftojnë kundër idhujtarëve, kundër mushrikëve, do thotë ju jepet diçka pi kerameteve, kjo është për shkak se Allahu subhanahu taala po don me i dhon triumf, i dhon fitore atij që do thotë ka diçka për islamit, edhe nëse është bidaxhi. Po jep triumf edhe jep fitore ndaj këtina, ndaj atyre cilët do thotë janë në kufër edhe në mohim. Edhe dietar përmendin, po disa shembuj për këto. Pra që i përmendëm fjalët e Sheikhul Islamit më lart disa për shembujve kur pra bidaxhit kanë luftuar, bidaxhit për këtë ummeti kanë luftuar mushrikët apo do thotë mohues të krejt, do thonë ateist të kohën e kaluar ose në kohën e tashme bashkëkohore. Pra që është për shkak se ata e kanë pas me vete pra bazën e islamit, bazën e fesë. Edhe kanë qenë duke u ballafaquar me do thotë jo besimtar për mushrikëve për idhujtarë ose ata që kanë mohu krejt fare, do thotë që s'kan besuar. Po për ateistëve kështu më radhë. Dhe Allah subhanahu taala ju ka ndihmuar pra përmes këtyre kerameteve përmes sqaru ose më abod me dije njerëzve që kjo fe është më fort, do thonë më madhështore se sa feja në cilën janë ata. Pra që njerëzit me besu edhe me pranu do thotë vërtetësinë e kësaj feje. Pra me fillu me besu këtë fesë të vërtetë. E njëjta mundet me ndodh edhe kur ka ballafaqime të këtilla përmes çështa më lart përmes gjuhës, pra përmes sqarimeve, polemikave, do të thotë që quhet ajo lufta
që bëhet përmes gjuhës. Allah subhanahu taala edhe në kësaj raste ju ka ndihmu bidaxhive. Po i kanë ndërruar ata dhe ju kanë ndihmu me keramete ndryshme. Po bidaxhive të umetit që kanë qenë mu'tazilit apo disa prej asharive. Kur ata kanë polemizuar, kanë debatu, edhe janë ballafaqur me do thot grupe ndryshme të do thot të persona ose grupeve që do thot i kanë taku feve tjera ose ideologjive tjera, siç kanë qenë pra ata që kanë besuar në reinkarnim në Hind, në Indi, apo ata që kanë besuar në panteizëm, apo kur kanë debatuar me hebrejt apo me krishterët. E kështu me radhë do thot pe pjesëtarëve të feve tjera. Allahu subhanahu taala ka do thot çish përmendet shpesh ju kanë ndihmu ose ju ndihmon kësaj raste gjatë debatave dhe polemikave. Pra çështja kur të kemi të bëjnë në çështjen e luftës, qoftë domethënë nga aspekti i luftës fizike apo nga aspekti i luftës verbale, pra përmes gjuhës, pra debateve dhe polemikave, këto do thonë kjo rast dallon. Ka mundësi që bidaxhis mi dhon Allahu subhanahu taala keramet, me ndëru përmes kerameteve, jo për shkak të tina. Mirë po Allahu subhanahu taala për mësoj e ndihmon pra bazën e fesë që e ka ai me veti. Dhe kjo është një dallim shumë rëndësi që duhet me kuptuna. Ka se edhe në kohën bashkohore, po në të kalumen, kur ka qenë lufta në Afganistan kundër rusëve, po kur Afganistanës ka luftu kundër rusëve, do thot janë përcjellë ose janë transmetuar disa gjëra të këtilla. Ose ndoshta disa prej tyre dhe janë inqizu. Edhe ata cilët i kanë pa direkt ose më vonë përmes inqizimit, ka thonë këto janë keramete. Edhe pastaj këto janë transmetuar, janë përcjell, domethënë mes njerëzve. Disa prej njerëzve i kanë përgënjeshtuar ose i kanë besu. Ka thonë s'ka mundësi që me qenë këto keramete nga sa ata janë bidaxhi. Edhe Allahu subhanahu taala në origjinë po fare nuk i jep, në sens fare nuk i jep, edhe nuk e nderon bidaxhin me keramete. Disa tjerë kanë thonë jo, këto janë keramete. Edhe këto keramete që ka dhënë Allahu subhanahu taala atyre tregojnë se ata kanë pozitë Allahu subhanahu taala, ata janë ewlijave, janë do thonë në rrugën e vërtetë kështu më radh. Mirë po përmes shtjellimit edhe sqarimit që e bëm më lart e kuptum këtë dallim. Pra dallimi mes rastit kur Allah subhanahu taala i jep keramete bidaxhive në kohën e luftës, që luftojnë kundër jo besimtarëve ose kundër idhujtarëve. Po kjo rast ose këto rrethana dallojnë, për rrethana do thonë që nuk është kohë lufte. Pra kur nuk është kohë lufte, Allah subhanahu taala nuk i nderon me keramete, mirë po në kohë luftës po. Mirë po, përderisa ndodhen këto keramete gjatë luftës kundër jo besimtarëve, kundër idhujtarëve, atëherë kjo nuk është argument që ai i cili lufton kundër tyre për shkak këtyre keramete është ewlia, është molija e Allahut. Ka mundësi do thotë që është me kon ndryshe, që është edhe e vërteta dhe realiteti. Nga se shumë prej atyre që u përmenu më lart, po gjendja atyre ka qenë që ata kanë qenë bidaxhi në atë kohë. Po kanë qenë shumë prej tyre kanë pas shirkiate, kanë besuar në bestytni. E kështu me radhë. Prandaj ato keramete që ju kanë ndodhur atyre që janë përcjell ose i kanë përcjell njerëz dhe i kanë transmetuar, po Allah subhanahu taala ka dhënë mirë që më ju ndihmu atyre kundër armishëve të tyre. Por shkak se kanë pas me vetë atë esencën, bazën e fesë islame. Kurse ata po rost kanë qenë komunist, kanë qenë domethënë mohus e kështu më radhë, kanë pas, kanë mohu fare, s'kanë besu heq, ndoshta, ateista. Edhe siç dihet, pra kanë qenë njerëz do thotë që kanë bërë padrejsi të mëdha kështu më radhë. Sidoqoftë, do thonë kjo çështje është më rëndësi ta kuptojmë, pra ta dimë, edhe do thotë ta bëjmë dallimin, do thonë kur Allah subhanahu taala jep bidaxhive. Pra në sens nuk i jep keramete, mirë po ka raste pra të veçanta kur Allah subhanahu taala ka mundësi që aty në më jallon pra ndonjë prej kerameteve, siç është e sqaruar dhe e shpjeguar më lart, dhe Allahu subhanahu taala dhe më mirë. Inshallah ndërsa na shumë do të vazhdojmë të shpjegojmë disa çështje tjera rreth kësaj teme. Allahu alem, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.